Komisioneri për zërimin Johane Sani ka kthyer përgjigje ministrave të LSI-s Vasili dhe Gjosha. Ndryshe nga shqetësimi i tyre, ai nuk sheh asnjë shkelje ligjore dhe kushtetuese në bordin e menaxhimit të ONM-s, struktura që do të menaxhojë ndërkombëtarët e vetingut. Në letrën e saj, ministra e Integrimit shprehej se Kalavera, kryetaria e ONM-s, kishte anashkaluar institucionet kyçe të drejtësisë dhe integrimit mbi operacionin e monitorimin dhe bordin drejtues të tij, bordi i cili nuk figuron në kushtetutë. Por komisioneri Han Seron se në shtatë shkurt kryetaria e bordit monitorimit, Kalavera, i kishte dërguar një letër sekretarit të përgjithshëm të kryeministrit Angjëlla Gaçi, ku detajonte profilet e gjyqtarëve dhe prokurorëve të BE-s dhe SBA-s, pjesë e stafit të saj. Në të njëjtën letër, Kalavera ka dhënë dhe informacion të detajuar për të gjitha aspektet kryesore të organizimit të brendshëm administrativ të ONM-s, siç është rënë dakord nëpërmjet shërbimeve të Komisionit Evropian dhe Departamentit të Drejtësisë së Shteteve të Bashkuara, shkruan anë kundër të tjera Seron. Se bordi nuk është një organ mbi ONM-n, por është një pjesë thelbësore e tij, duke garantuar vazhdimsinë administrativ, koordinimin e aktorëve ndërkombëtar të përfshirë në të dhe ndërveprimin e autoritetit përkatëse vendase, duke mbikëqyrur monitorimin, protagonistët e të cilit i cakton pikërisht ky bord drejtues. Komisioneri nënvizon gjithashtu se përveç letrës së Gjoshës, që ju drejtua personalisht, letra e Vasilit ju përcohet nga ambasadorja e BE-s Romana Vllautin. Por duke pasur parasysh që vetingu është kushti kyç për hapjen e negociatave të antarësimit dhe BE-ja ka dhënë për këtë proces 10 milion euro, do të ishte mirë që qeveria shqiptare të ishte unifikuar. Në këtë drejtim, ONM luan një rol të rëndësishëm për kredibilitetin e të gjithë procesit vetingut dhe kam besim se qeveria e Shqipërisë në tërësi ka të njëjtin kuptim të procesit më sipërm dhe vazhdon të mbështesë përpjekjet e komunitetit ndërkombëtar, mbyll letrën e tij komisioneri Han.